qetësie, përsa i takon spakut që ka qenë krye fjalë deri pak ditë më parë, jo se nuk është tani, e kam fjalën për nga lajmet që kam bërë për fjalën edicioneve informative. Por do doja në optikën tuaj si i keni parë zhvillimet e këtyre kohëve të fundit, jo vetëm për spakun, por edhe politikisht kur vendi shkon drejt zgjedhjeve në 2025-ën me të gjitha problemet që ka patur edhe opozita me përçarjen. Dgjoni, unë mendoj që ky kuvend duhet kishte marrë fund që përpara. Çdo ditë më tepër me këtë lloj kuvendi, i cili nuk prodhon asnjë gjë të re, nuk shoh që të prodhojë asgjë të re. Duhet mendoj që është një kosto e madhe për taksa paguesit shqiptar, që i mban ata deputet aty që me sa shofu nuk bëjnë absolutisht asgjë, përveç se një lloj kakofonie dhe ngritje duarsh të votimit nga majoranca, pa asnjë, apo edhe nga opozita që i shoh dhe deputetët e opozitës ata mundohen të bëjnë, por ajo që kanë janë është e kufizuar ajo çfarë mund të bëjnë. Pra për mua ky kuvend duhet të përfundojë, duhet ishte shkrirë tashmë që prej disa muajsh dhe Shqipëria duhet ishte patjetër me një qeveri teknike dhe të shkonte përpara zgjedhjeve. Megjithatë jam e sigurt që kjo do të ndodhi shumë shpejt, nuk do të shkojë shumë gjatë. Nga ana tjetër zhvillimet e spakut. Dgjoni, un prisja që spaku të reagonte shumë më herët. Përsa i përket pronarit faktik të inceneratorit Tiranës, dhe dyta edhe kryeministrit vendit përsa i përket akuzave që janë bërë drejt për drejt për vllajën e tij. Tashmë akuza që janë vërtetuar në një farë mënyre edhe me disa materiale që kanë dalë hapur nga Rai 3. Kështu që të gjitha këto apo edhe nga opozita që kanë nxjerrë mjaft të tilla. Megjithatë, nëse shohim që deri tash spaku duket që nuk ka reaguar dhe që për mua është absolutisht i kapur politikisht sepse nuk ka asnjë lloj shpjegimi tjetër. Pra ju nuk keni besim tek puna se si po vijohet e spaku? Jo, unë nuk kam besim zonja Tufa tek puna se si po vepron spaku dhe se çfarë po bën spaku, për faktin sepse spaku nuk po vepron me gjithë çka që ka dalë në pa prej 2 vjetësh tashmë. Dhe ky lloj ngërçi nga ana e spakut, mos veprimi nga ana e spakut, apo fshehje nga ana tjetër e asaj që mbas asaj që ata thonë që s'kemi fondet mjaftueshme, nuk kemi njerëz mjaftueshëm për sa i përket hetimit të tjerë, dosjet hetimore janë aty. Tashmë opozita ka provuar me dhjetra afera korruptive që kanë emër mbi emër dhe që janë të faktuara. Sa mira faqe ka dorëzuar vetëm Belin Këlliçi në këtë një vit pranë spakut, apo edhe institucionet, edhe njësi të tjera brënda opozitës, apo edhe qytetarë të tjera, apo edhe institucionet të tjera përsa i përket aferave korruptive të qeverisë dhe të bashkisë të Tiranës, apo dhe bashkive të tjera. Dhe unë nuk po shof asnjë lloj reagimi që do të tregon pikrisht këtë. Vetëm që keni parasysh, zonja Tufa, diçka. Një nga arsyet e mos besimit tim për spakun aktualisht, është edhe ajo çka të bëjmë me reformën në drejtësi e cila është nëzitur nga ndërkomtarët dhe financuar nga ndërkomtarët. Për vetë faktin sepse janë të njëjtët ndërkomtarë që i kanë sugjeruar dhe Kosovës dhe Maqedonisë që të mos ta bëjnë të njëjtën reformë drejtësie si në Shqipëri. E para dhe e dyta janë të po të njëjtët ndërkomtarë që kanë duar trokitur arrestimin e bujshëm të prokurorëve special të Maqedonisë dhe të Malit të Zi, mbasi ata kanë bërë natyrisht atë lloj korrupsioni që kanë bërë. Kështu që unë nuk mendoj që kjo lloj prokurorie posaçme në Shqipëri të jetë ndryshe nga ato formulime të tjera që janë bërë në rajon. Por brenda opozitës duket se ka dy linja për sa i takon spakut. Ka nga ata që nuk e mbështesin dhe thonë që është politikisht i kapur, siç është edhe linja juaj, por ka edhe nga ata që e motivojnë spakun. Po, sikurse pjesa tjetër që besoj që është edhe më e rëndësishme janë qytetarët. Qytetarët e thjeshtë që pyeten dhe në fakt në sondazhe në përqindje dalin që kanë besim tek spaku. Dy të parat si qëndrojnë me njëra tjetrën brenda opozitës dhe një koment shkurtër edhe për këtë pjesë të tretë. Dgjoni, për dy të parat unë mendoj që ndoshta do të ishte mirë që të ishin edhe grupe të tjera që të kishin një lloj opinioni, jo vetëm për punën e spakut, por edhe për çështje të tjera, sepse sa më tepër grupe mendimi ka në një parti politike, aq më e shëndetshme është partia politike. Dhe mendoj që Partia Demokratike përfundimisht po shkon drejt rajvizimit të një lëvizje konservatore fuzioniste, pra ku janë të gjitha rrymat e përfshira, dhe kjo është diçka shumë e shëndetshme për partinë në të njëjtën kohë. Nuk i heq asnjë presje asaj që thatë ju, nuk është gjetje, po është faktike ajo që po ndodh për ditë
Dhe unë inkurajoj të gjithë antarët e Partisë Demokratike dhe drejtuesit e Partisë Demokratike që të dalin natyrisht me mendime të ndryshme për sa i përket çështjeve politike. Natyrisht kur vjen fjala për vendime, atyre vendimet natyrisht duhet merren unison nga kryesia e Partisë Demokratike dhe nga grupi parlamentar në të njëjtën kohë, por partia nuk drejtohet nga grupi parlamentar. Partia Demokratike drejtohet nga antarët e saj nëpërmjet institucioneve, të përfaqësuar në institucionet e partisë që më e larta është kryesia e partisë. E qartë. Do të flisim pak tani për